Kolegji i Gjykatës Kushtetuese, i përbërë nga kryesuesja Marsida Xhaferdari dhe anëtarët Sandër Beci dhe Sonila Bejtja, nuk arriti të marrë një vendim unanim lidhur me kërkesën e kryeministrit Rama. Ky i fundit kërkon nga gjykata që të shqyrtojë nëse vendimi i Gjykatës së Posaçme për pezullimin nga detyra i zëvendëskryeministres Balluku ka tejkaluar kompetencat e saj dhe cënon të drejtën e kryeministrit për të zgjedhur dhe shkarkuar anëtarët e kabinetit. Si pasojë, çështja iu referua mbledhjes së plotë të gjyqtarëve të Gjykatës Kushtetuese, ku vendimi merret me shumicë votash nga tetë anëtarë aktualë. Kjo lë hapësirë për shqyrtim të thelluar të argumenteve dhe për vlerësim të ndikimit të pezullimit në funksionimin e qeverisë. Qeveria ka kërkuar shfuqizim të masës së pezullimit nga detyra të zëvendëskryeministres, duke argumentuar se kjo masë pengon funksionimin normal të kabinetit dhe tejkalon kompetencat e Gjykatës së Posaçme. Paralelisht, Balluku ka ankimuar në Apelin e Posaçëm masat e sigurisë që i ndalojnë të ushtrojnë detyrën dhe të largojnë jashtë vendit. Argumenti i saj mbështetet në të njëjtat baza ligjore si kërkesa e kryeministrit, duke theksuar se vendimi i shkallës së parë është i padrejtë dhe cënon të drejtat kushtetuese. Ky zhvillim ka vendosur në qendër të debatit publik tensionet midis pushtetit ekzekutiv dhe sistemit gjyqësor, ndërsa vendimi i Gjykatës Kushtetuese pritet të përcaktojë nëse çështja do të shqyrtohet në seancat plenare apo do të rrëzohet kërkesa e kryeministrit. Shumë ekspertë ligjorë vlerësojnë se rezultati i kësaj procedure mund të ketë ndikim të drejtpërdrejtë në mënyrën se si trajtohen masat e sigurisë ndaj anëtarëve të qeverisë në të ardhmen.